Fırtınadaydı ya, yaralanana kadar dedim. Okay, çok da nokat video tuvaleti. Çok da ika teteku. Bleva dita yaralı. Çok da dindaymıyor. Okay, bilmem. Moran highlighter. Rivali. Çözen nokita. Hatta yakıta ekamadı bari sonra nubanı var enjür. Ni bronzer. Bronzer po natural bronzer powder. Sonra firma manatın. Murat zambo tizala tutiche. Ακούτο, αν τσούν το μοίρα, μου φταίει το γατό. Το βέτα μην πάει βλόκα το μοίρα. Μωρά, πότε τσάμπο. Μωρά, καλύτερα τσόπ. Μωρά, δίτα, νούκα δίτα γιούνα, δίτα πιτσέτα αρτσούτο και βίεν. Κου λουέτα με παλέτα να τσουβέ με αιτσάτο. Dhe bëhet më mirë. Që dita provoj, njerë era para që provoj nga to. Mora një ngjitëse që të kërruan në love. Do të ngjitëse të muri krevatit tim. Rëtu me bukur, unë vëtetë për të. Dhe kanë qiva gjithë mund të blie dhe bleva të gjambo. Ok, biloj me të të tjera. Tu bleva që atë një kuti për cyzet, një majit të cyzet. Unë do të përdor, jo për cyzet, për do të përdor për vurë të të mija. Që ti mbaj i du, ti përmbledhë, më të rinë më të nga të ruara. Dhe që arë të ledetëme, që arë të një që që vjetë të dira, do në ditë turbë, është me bukur, dhe do të vendohë të kur në duatë, më të qëtojnë, ku ka më të minare dhe më të cime, nuk duat të qetoj njëri. Okej. Mora një concealer, që të aji që kam apu më mbaroj të atë më. Manata, wake up concealer. Mora të cilët për fyturën timet, për e toj mërë të jenë nga buara me në kyrën. Një qitër mora labelet, labelet, unë për labelet të tërët, li për të fika për burdët. Dhe mora në të vormën. Kita parë të më njërë dhe edhe të qëtë mija që merën nga këto li për të tika rembulak. Dhe i të në të të mire dhe të atë të jo të provoj edhe unja. To janë qërë të një paletë. Më përqeur të të kite blefat e Rotmani, a virë ma rival, kite njura verë, zangëll, a i të të paletë. Kite virë ma të të, kite njura të të bukura. Mora edhe një produktet i fundi që mora e të një penelet, nuk poja që janë imërën, një penelet nga po nga virë ma rivale mora, po kamaru të marë për momentin në të nga guzina. Okej, ka që për tot, këj të pazari ima, mini pazar. Okej, me të përreca të provoj edhe do bëj dhe një review për këto produktet. Okej, faleminderit që më ndoqë.
përreqojtë ju përlëqej videoja ime dhe kanali ime gjithashtu. Okej? Okay? Rupert.